Atëre mirë, vazhdojmë me rendin e ditës. Ju lutem. Po pse çfarë do bëjmë Albana sipas teje? Çfarë do bëjmë që s'do vazhdojmë me rendin e ditës? Pse se nuk don ti? Po si ka mundsi? Po s'po përjashton njëri, ulu në vend, aty ke vendin tënd, ka përjashtuar grupi jo unë. Jo fare. Nuk marr asnjë vendim unë për të përjashtuar as për të futur. Por as nuk të fus në grup. Zonja Albana, as nuk të fut në grup kur grupi nuk të do. Dakord. Vazhdojmë me projekt ligjin për vreshtarin dhe verën.